هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الله عز وجل افلم دروم صلوات و سلام اتشوين پر مبولن e pejgamberis Muhammedin alayhi salatu wassalam، familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri ditën e kiametit. Sot me emrin e Allahut azza wajel do ta fillojmë një serial të ligjëratave që do ta emërtojmë Historia e pejgamberëve. Në këtë serial do t'i përmendim jetën e pejgamberëve, davetin e tyre, sakrificën e tyre, mundimet e tyre që ai kanë pas në gjatë thirrjes. Dhe gjithashtu do t'i përmendim rezultatet që ai kanë prua në thirrjen në rrugën e Allahut Azza wa Xal. Allahu Azza wa Xal ka zbrit shumë ajete që ka fol për pejgamberët në Kur'an, saqë 1/3 e Kur'anit është e mbushur me historinë e pejgamberëve, me jetën e pejgamberëve. Gjithashtu edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka fol në shumë hadithe për pejgamber që i ka thënë Allahu azza wa xal në tokë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith ka thënë që Allahu azza wa xal i ka thënë 124.000 pejgamber e prej tyne 315 janë kanë rusul. Dhe me thonë 124.000 enbija, që ishë ju thuhët, dhe me thonë pengamber, e rusul janë, dhe me thonë, i dërgum një gradë pak ma i naltë se sa pengamber. E ne dhe të flasim për vetëm për disa prejtine në këtë serial. Dhe të flasim për ato pengamber të cilët janë të përmendur me emra në Kur'an. Në Kur'an janë të përmendur me emra 25 apo 28 pejgamber, 25 sipas një rivajetit apo sipas një mendimi të dietarëve, për 3 pejgamber dishohet apo ka 2 mendime ndërmjet dietarëve, që disa thojnë këto kanë qenë pejgamber, disa prej dietarëve të tjerë këto thojnë këto njerëzi kanë qenë vetëm njerëz të devotshëm dhe njerëz të mirë. E ne do të folim vetëm për këto pejgamber të cilët janë kanë të përmendur në Kur'an. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam disa pejgamber të cilët nuk janë përmend me emra në Kur'an, ai ka përmend me emra në hadithet e tij, në fjalimet e tij. Për shembull, e ka përmend Shitin alayhis salam, njonin prej nipave të Ademit alayhis salam. E ka përmend Hidrin alayhis salam. Edhe i ka përmend Danielin alayhis salam. Edhe i ka përmend disa pejgamber të tjerë. Ato që përmenden në Kur'an, ato janë të njohur, se çdo kush e lexon Kur'anin e sheh atë që përmendet Ademi alayhis salam, Nuhi alayhis salam, Ibrahimi, Musa, Haruni, Isa alayhis salam, Sulejmani alayhis salam, Davudi alayhis salam, Muhamedi sallallahu alayhi wasallam, edhe shumë pejgamber të tjerë, të cilët përmenden me emra në Kur'an. Mirpo, ne para se me fol për jetët e pejgamberëve, do të folim dhe do t'i thojmë disa fjalë që janë si hyrje në jetën e pejgamberëve. Se para se me nisë me folë për Ademin alayhis salam, pejgamberin e parë dhe njeriun e parë në këtë tokë, duhet me folë për krijimin e tokës, edhe për krijimin e qiellit, edhe për krijesat e para që i ka kriju Allahu azza wa xal. Së fillim, Allahu ka qenë dhe nuk ka qenë me Allahun azza wa xal kur gjo. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, kana Allahu wa lam yakun ma'ahu shay. Ka qenë vetëm Allahu azza wa xal dhe nuk ka qenë me Allahun azza wa xal askush. Dhe pastaj Allahu azza wa xal ka dashur që të krijojë krijesat, dhe mas pari prej krijesave që e ka kriju Allahu azza wa xal e ka krijuë arshin. Pastaj pasi që e ka krijuë arshin, Allahu azza wa xal e ka krijuë lapsin. Dhe i ka thonë lapsit, shkruaj çdo send çka do të ndodhje prej fillimit deri në fund në tokë. Edhe lapsi ka marrë dhe i ka shkruajt krejt sendet çka do të ndodhin, çka ka ndodhur dhe çka do të ndodhin në të ardhmen. Dhe pastaj Allahu azza wa xal i ka krijuë qiejt edhe ka krijuë tokën, edhe pastaj pasi që e ka kriju tokën
në tokë Allahu Azza wa Jall i ka krijuar xhinët, të cilët kanë jetuar në tokë para se me jetuar njerëzit. Edhe xhinët në tokë kanë bërë shkatrime dhe kanë bërë fesat. Pastaj Allahu Azza wa Jall ka desh që ta krijojë njeriun e parë edhe pejgamberin e parë Ademin alayhi salam. Dhe kur ka desh Allahu Azza wa Jall që ta krijojë Ademin alayhi salam, Allahu Azza wa Jall ju ka thonë me laçeve që un do ta krijoj një njerëz që do të jetojë në tokë. E me laçet duke ditë atë prishët, ato shkatrimet, fesatin që e kanë bërë xhinët në tokë, kanë thonë Allahu Azza wa Jall çish pe krijon një krijesë që ajo krijesë ka me bërë fesat në tokë. Allahu Azza wa Jall ka thonë unë e di më mirë se sa se çka krijoj. Dhe pastaj Allahu Azza wa Jall ka urdhëruar që të krijohet Ademi alayhi salam. Ne në këtë serial do të flasim për jetën e pejgamberëve sipas renditjes kohore që janë dërguar ato në tokë. Më pas do të flasim për Ademin alayhis salam, pastaj për Idrisin alayhis salam, pastaj për Nuhin alayhis salam e kështu me radhë, domethënë sipas renditjes kohore që janë kanë të dërguar në tokë të popujt e vet, do të flasim për ato pejgamber. Pastaj pse e kemi zgjedh këtë mënyrë të ligjërimit, apo pse kemi zgjedh këtë zinxhir të ligjëratave, e kemi zgjedh sepse me njohjen e historisë edhe me tregimin e tregimeve të pejgamberëve ka shumë ndikim në dëgjusin, ka shumë ndikim te dëgjusi, se kur kallëzohen tregimet e pejgamberëve ja tërheq vëmendjen njerit edhe njerëzit e ngojnë shumë me mall e në shumë me qef të madh. Në vazhdim do t'i cekim disa prej dobive të mësimit të jetës pejgamberëve. Do t'i cekim disa dobi që neve na bëjnë dobi që nëse ne i mësojmë jetat e pejgamberëve, nëse ne i mësojmë tregimet e tyre edhe sakrificën e tyre, çka na bëjnë ato dobi. E para prej dobive që e kemi ne si dobi është se ne duhet që kur të mësojmë jetën e pejgamberëve, që edhe të marrim për shembull pejgambert në jetën tonë. Sikur që ka thonë Allahu Azza wa Jall, ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Allahu Azza wa Jall thot kur flet për pejgambert, thot ato janë ato të cilët i ka udhëzuar Allahu Azza wa Jall, edhe me udhëzimin e tyre, edhe udhëzimin e tyre merre për shembull dhe praktikoje. Edhe ne kur e mësojmë jetën e tyre, nuk e mësojmë vetëm si mësim dhe kaq, mirë po e mësojmë që të praktikojmë edhe që t'i pasojmë pejgamberët. Pastaj prej dobive që janë në mësimin e historisë pejgamberëve është se kur e mësojmë jetën e pejgamberëve, e mësojmë jetën e disa njerëzive që ato kanë qenë të mbrojtur prej gabimeve, e sidomos në çështjen e besimit ato kanë qenë të mbrojtur prej çdo gabimi dhe prej çdo shirku prej Allahut Azza wa Xal, dhe ne kur e mësojmë jetën e tyre, e mësojmë edhe besimin e pastër dhe besimin e vërtet. Prej dobive që mësohet jeta e pejgamberëve është se kur e mësojmë na jetën e pejgamberëve, mësojmë për moralin e tyre, për ahlakun e tyre, për sakrificën gjatë thirrjes, edhe ato të cilët miren me këtë punë me thirrjen e njerëzve në fe, kur i kujtojnë sakrificën e pejgamberëve, atëherës ju lehtësohet atyne thirrja në rrugën Allahut Azza wa Xal. Gjithashtu dobia e katërt që është në mësimin e jetës pejgamberëve është se njerëzive ju forcohet zemra në besim kur e mësojnë jetën e pejgamberëve. Ka thonë Allahu Azza wa Xal kur i ka folë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë wa kullan naqsu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Ka thonë Allahu Azza wa Xal, edhe ne o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur të tregojmë ti historinë e pejgamberëve, me këto ta forcojmë tyje zemrën. Do me thonë Allahu Azza wa Xal kur i ka kallëzuë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ja ka forcuar zemrën kur i ka kallëzuë për pejgambert më përpara. Gjithashtu kjo duhet vlej edhe për ne, që kur të mësojmë jetën e pejgamberëve, edhe ne vetë na forcohet zemra në besim. Gjithashtu prej dobis apo prej dobive që e ka mësimi i jetës pejgamberëve është se ne kur i mësojmë jetën e pejgamberëve, na shtohet malli për takimin e tyre,
edhe nashtohet dashnia për to, sikur që ka ordhë një njërit e pengamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ka vetë, i ka thonë ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur është dita e kiametit. E pengamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, e çka ke pregaditi për ditën e kiametit, ka thonë kam pregaditi dashurin ndaj Allahut azza wa jall dhe dashurin ndaj pengamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë pengamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ente me amen ahbebt, ka thonë ti je me atë që e donë. Edhe pastaj ka thonë Enesi radiallahu anhu, kur ka thonë këtë fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jena gëzu shumë, se e kena ditë që me vepra jena të mangët, edhe e kena ditë veten, dhe pastaj, kur e ka thonë këtë fjalë, ne e kena ditë që e dojna Allahun, e dojna pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e dojna Ebu Bekrin edhe Omerin radiallahu anhu, e ne kena shpresu që tjena me tonë gjenet. Edhe ne kur i mësojmë jetët e pejgamberve, përmallohemi për pejgambert edhe i dojmë pejgambert. Edhe kur i dojmë ato, shpresojmë që Allahu Azza wa Jall të na takoje me ato në xhenet dhe të na takoje me ato në ahiret. Edhe elus përfund Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall na takoje me pejgambert edhe me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ditën e kiametit. E kulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahu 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 Allahu